Po çfarë po shka me shpërfaqje këtu zotit Kurti pas ka me me shpërfaqje sy në Serbisë. Kjo është përmbajtje. Po le po le a di kush ka qenë Xhixhiçi? Se këtë shitë demokratë që njëgjitë, për shfarë demokratë ka qënë të gjithë. Ja, nga një për Kosovët, jë thamë. Qëka unë të ndodhë, sëtë? Vëqishë në platformën e gjithëgjitë. Sëtë qëka unë të ndodhë? Po problemi që këtu s'ka përësjetë, ku është vazhët në politikët atyre njerëzë? Që ta të regaj platformën e gjithëgjitë. Platformën e gjithëgjitë ka qënë kështu. Me nda Kosovën, me vazhdu me akademinë. Edhe me thonë kështu. Nëse s'muj me nda, ne duam, dy moment, dy gjëra duhet të luftojmë Kosovë, ka thonë Gjengjiqi. E keni publik qëndrimit e ti. Dy gjëra, cilat? Garantimin e të drejtave të serbëve dhe qëndrimin e serbëve të Kosovës në Kosovë, dhe e dyta, e që shumë rëndësishme, thotaj, ma rëndësishme, nuk gëzojmë, nas një rast me hub të drejtë në serbën bi Kosovën, shtetit serbë. Prezenca e shtetit serbë, drejta e shtetit serbë bi Kosovën, që ka dhe në kuptonë kjo, në gëni? Ne duham të luftojmë një negociata për të ruajtur të drejten e shtetit serbë bi Kosovën, është pikrish asociacioni. Që kjo është aja, drejta bi shtetit serbë, e shtetit serbë bi Kosovën? Qëka i duhet një serbit e asociacioni sot? Për qëka? A, logika. Ma thërni... I barabort në shqecinë. A, e të pebon një tërëjes. Ma sinë një tërëjes. Qëka i duhet një qytetari serbë që i mungën e duhet me dhe asociacioni? Të drejtat e tyre të garantura i ka nivele qëndëror. Parlament po. Qëka duhet ma te përso kushtetuta që bazament, paketa atisarit, o themeli i shtetit Kosovës, gjitha drejtat e tyre në garantume me kur gjësën rohen. Të drejten e votës e dyfisht, që kur s'ju preket as një drejt. Së mundesh për kushtetute me ndru po ta. Më të regoni mu, qëka duhet një mekanizm i cili ka nevoj dhe e përmesen jetën ma te përserve lokalit. Jo. Asociacioni është platforma Gjengjiqit, cili e thot edhe po vjen, e drejta, e shtetit serbë mbi Kosovën, cila, që kjo? Dy mundësi kanë qenë atërë për edhe mëna që është vro... Bile e thot, dhe largohen serbë që krejt, neve na duhet sigurimi se drejtës shtetit serbë mbi Kosovën. Rruga, cila me mojtë? Asociacioni e djemë, asociacioni, Kosovën me mojtë kushtetu Serbis, asociacioni se mekanizëm, nga një. Se më zënë, s'ka me ka Republika Srpska, kur pravi për në thujnë, o s'po më interesant, s'më në më bo Republika Srpska, jo pëse s'pa kanë qefta me në bo, për s'më nësë, Kosovës e në përbalanë, s'ka vërë, s'ka apsirë për atë punë, ma s'pëse du të me posë dhe karakteristika, teritorë, popull, kompaktësi, nuk bëhë Republika Srpska në Kosovë, në ato shka shumë atje, mirë po, jo fizikën e Republika Srpska, për efekti o Republika Srpska kjo, asociacioni, pa njojnë reciproke, efekti o Republika Srpska. Dhe pa kompetenca ekzekutive konform gjykatës kushtetuese? Absolutisht, pa njojnë, pa njojnë, edhe me gjykatës kushtetuese, edhe pa kompetenca, pa njojnë e ndërsjel, efekti është i dashër, është prezenca drejtë serbe në Kosovë, sot jemi gjallë. Edhe duke e zbatu me njojnë gjykatës kushtetuese? Po, po. Pa njërë reciproke që shia, se në dërën artan, s'kemi resurse nga me dërru, se këtu që tha parë duke dhe të drejta të rezervu me specifike. A di që kënë është këthejet organizëmi gjallë. Dju për ndërtëni në organizëmi gjallë që vjetë duke është villuar. Ishtë tonë apetite. Kjo është dilema, kjo rëziku. Këto e asociacioni në njësë rëthirë, do dikën të ajde në Mitrovicë, si Musafirë. Kush e nalë? Një do dikë A dini që Kosova ka qenë oblast në 1925, Republika Kosovën që në kemë në sot, ka qenë oblast në kornizën kushtetuese, në sistemi juridik të Jugoslavis ka qenë oblast dhe ka orë duku është villuar. Po, kjo është pasme? Oblast sharem? Në rajon. Rajon, po. Me thonë, kështu bëk falë, nëse për përkëthejmi, rajon, oblast. Një krahin, një rajon. Edhe ashtë gjësë ka posë, kur fra drejtës kemi posë drejtë kulturore, preveç e lindjes që kanë ju më butu. Kjo, që ka përbëni? Ju për jashtëni shprejtësat e një, që rësë, këtu e në rëzishtët, për jashtëni ambicjet e serve këtu të shketit, për ndalen integrimin e ty në këtu, për shtërë ambicjet që mund një ditë më këthy Kosova në Serbi, ose nëse së këthejt Kosova në Serbi, na që ke pjesë shkojmë drejtë Serbisë,